Cila prej këtyre kafshëve mund t'i lëvizë sytë në mënyrë të pavarur nga njëri tjetri? Bufi, kameleoni, krokodili, elefanti. Atëherë, dyshimet e mia i hedh te bufi, po Sa i sigurt je? rreth 60%. 60%? Por gjithsesi, për të siguruar që kjo alternativë është e saktë, do të harxoj ndihmën e mikut. Ndihmën e mikut? Ndihmën e mikut. Përshëndetje zonja Nevila. Alo? Alo, Agron Llaka jam dhe ju përshëndes. Urdhëroni, si jeni? Faleminderit. Urdhëroni. Që nga telefonata e keni kuptuar, besoj se përballë me ndodhet Ju dëgjoj me ndërprerje. tani dëgjoj me Alo? ndërprerje dhe ngjiti në fund çfarë të them. Alo? Nevila më dëgjon? Tani ju dëgjoj, po. Bukur. Besoj kuptoni që telefonata në këtë rast tregon se përballë me ndodhet ytbir i madhi, Po. Reni, Po. që kur të rritet Po. do bëhet kryeministër i Shqipërisë, ma tha një ditë tjetër më fjalë. Nevila më dëgjon? Po, tani ju dëgjoj. Atëre 30 sekonda kohë është momenti kur Reni do t'ju bëj pyetjen dhe njëkohësisht të ketë kohë për të dhënë përgjigjen. Me Po, njëherë Reni. po, po. Cila prej këtyre kafshëve mund t'i lëviz syt në mënyrë të pavarur nga njëri tjetri? A. Bufi, B. Kameleoni, C. Krokodili apo D. Elefanti? Ti lëviz syt? Në mënyrë të pavarur nga njëri tjetri. Kush ishte? Kameleoni? Bufi, Krokodili? krokodili dhe elefanti. Nuk jam e sigurt. Ndoshta kameleoni? Nuk... Çfarë profesioni ka mami? Diplomate. Diplomate. Kjo që xhaxhigoni deri tani me diplomatin sikur s'kemi qenë dhe aq mirë. Kjo ndihmë nuk na shërber. Ha? Jo. Sepse ti dyshimet i kishe te Bufi, mami tha, unë mendoj se është kameleoni. Por nuk e kishte të sigurt ndaj Po, dhe... natyrisht. Do përdorim ndihmën tjetër? Ha? Po, 50 me 50. Atëre, përdorim dhe ndihmën tjetër 50 me 50. Po kush mendon ti se nga këto të dyja Ndoshta është dhe kameleoni, po... Reni, në momentin që ti nuk je i sigur për ta dhënë përgjigjen, që mos të gabosh, është edhe mënyra tjetër Tërheqja. të dorëzohemi pra duke u tërhequr. Si thua? Je i shpërndar. Do të rriqemi më mirë? Atëre do të rriqem. Të rriqesh. Po. Pra, në këto momente të dashur miq, juniori ynë, Reni vendoset të rriqet. Nuk quhet dorëzim, por duke bërë të vetëm shqipën në 850 euro. Dhe, në qoftë se nuk do ishte alternativa e tërheqjes, por e detyrimisht e një përgjigje, kush do të ishte përgjigja e punimtare? Në B, kameleoni. Ndihma e mamit edhe pse ishte ashtu zëri në të larguar, ishte sakt. Kameleoni ishte përgjigja e sakt, po me i tha të, ti e një djalosh bukurosh, dhe xhaxhigoni të uron gjithë të mirat në jetë.